Mbrëmjet gjithë mua më kanë lënë në fund me që flasë shkurt zakonisht. Dallohem për fjalimet shumë shkurtra. Me gjithë ju siguroj që e ndjej dhimbjen e gjithë atyre që janë këmbë qysh kur ka filluar kjo natë e gjatë. Kështu që do bëj çmos që t'i shmangem fjalëve të shkruara për të thënë disa pak gjëra pa hyrë në brengat e Erionit mbi botën e sheshtë apo mbi çipet në vaksinë, sepse për fat të keq dhe për fat të mirë nuk jemi vetëm në këtë. E mban Amerika flamurin e njerëzve që besojnë në përbudallëqe. Dhe në ndërkohë numri i njerëzve që sot në botë besojnë në teoritë e konspiracionit është rritur, qysh me aksesin e rritur në botën e informacionit. Por kjo është një temë që nuk e zgjidh dot as qeveria as universiteti. Besoj bashkia mund ta zgjidhë, jam i bindur. Edhe kemi shumë besim që me votën që do japim Erionit ditën tjetër do kemi më pak njerëz që besojnë që toka është e sheshtë. Spari urime për këtë përvjetor, në fakt jetojmë në një botë çuditshme, sepse ky është universiteti i parë i Tiranës dhe i Shqipërisë. Dhe sot festojmë 65 vjetorin, po para të sa ditësh unë isha në 70 vjetorin Universitetit Meksikës. Dhe Universiteti i Meksikës nuk është i vetmi që feston 70 vjetorin, megjithse mua më rezulton që ka lindur mbas vitit 90. Ka dhe tjera universitete që se shoh ftesat që vinë për 70 vjetore. Kështu që ky universiteti është i pari, por njëkohësisht është dhe më i riu. Kjo është akoma më e komplikuar se bota e sheshtë. Dhe, duke qenë më i riu, ka edhe kuadrin më legjendar, profesor Ismetin, që është mbi 100 vjeç. E dyta që duhet të them është, profesor Ismeti preku pikërisht nervin më të ndjeshëm timin në raport me universitetin, jo me Tiranës, me gjithë universitetet, sepse unë në base dhe nga që jam i vetmi në këtë salë që s'kam as titull shkencor, s'kam as master, nuk e di si i bie, dhe unë jam një bachelor i thjesht me një certifikat vojaxhiu, po do ta them këtë, vazhdoj të mendoj që dhe të besoj që ne kemi shumë universitete. Dhe për të pasur kaq shumë student, ose edhe më shumë student, për të pasur kaq shumë cilësi, por mundësisht më shumë cilësi, ne na duhet që të mendojmë seriozisht për një reformë të thellë dhe për një sinergji të re me qendër graviteti Universitetit të Tiranës, në mënyrë që të mos e jetojmë me indiferencë ose me qetësinë e inercisë agoninë e universiteteve në për teritoret tjera të vëndit, që në i pjesë tyre janë i proces të kurri, kanë gjithmonë më pak student, dërko që Universiteti i Tiranës nuk ka absolutisht asë një problem të numri student. Nga nga tjetër, duke synuar me drejt që ne të fillojmë të mendojmë seriozisht për ankimin në arenën ndërkombëtare, duhet të shikojmë në mënyrë praktike që për të rankuar duhet plotësuar edhe disa kushte shumë
të thjeshta teknike. Për shembull, Universiteti i Tiranës nuk mund të rankohet ashtu siç duhet, sepse i mungon mjekësia. Për shembull. Por gjitha këto nuk janë për këtu sot, janë thjesht si reflektim ndaj asaj që tha profesori që universiteti lindi nga një bashkim i disa instituteve. Dhe le ta themi deri në fund. Unë jam i bindur që të paktën profesori temi është dakord me mua që ato institutet që u bashkuan atëre ishin më shumë universitete se që janë sot universitete që deri dje ishin institute. E treta, unë kam shumë besim tek procesi i ndërkombëtarizimit dhe ne po shikojmë disa rezultate të prekshme që janë shumë inkurajuese, që kur ne kemi filluar ta nxisim seriozisht të proces, por edhe qyse universitetet e gëlltitën atë kafshatën e pakapërditshme në fillim të reformës së arsimit lartë dhe kanë filluar t'i kolaudojnë mekanizmet e tyre. Sot, Universiteti i Tiranës, që ka, mos gabojmë, afro 800 pedagog, diçka më pak, ka rreth 400 prej tyre që janë të angazhuar drejt për drejt në projekte të financuara nga fonde europiane. Ndërkohë që përpara sa të niste kjo përpjekje për bashkët, numri i tyre ishte më pak se 50. Kjo është shumë domethënëse. Ashtu si kundër është shumë domethënëse që në tre projekte Universiteti i Tiranës është lider. Dhe këto janë projekte në bashkëpunim me universitete europiane. Ambicia ime është që ne të arrim të bindim Bashkimin Evropian që universitetet tona të gjithë rajonit të përfshihen totalisht në aleancën e universitetet europiane, sepse do të hapte një horizont komplet tjetër për nga pikpamja e kapaciteteve të financimit, por mbi të gjitha për nga mundësia e krijimit të urave të drejtë për drejta dhe e njësimit plot të programeve dhe pastaj edhe e vlerës të diplomave. Hapat që pohiten të drejtim janë shumë inkurajus, ndërko që ne kemi marë angazhimin në samitin e 60-torit për të krijuar këtu në Tiranë kampusin e Universitetit e Kolegjit Evropian të Brushit, i cili qëndrën e ka në Brush, ka një kampus në Poloni, një kampus ju hapë në thënjishin për të mbështetur procesin e integrimit të Polonisë dhe të atyre vëndeve që hynë në valin e parë në Bashkimin Evropian, dhe në Tiranë do të ngrihet kampusi tjetër, i dyti. Instituti i Studimeve Evropiane të Universitetit është një bërtham me një cilësi të respektueshme dhe i potencial, me potencial të mjaftueshëm për ta parë si një pikë referimi, ndërkohë që është aktualisht që flasim në një proces ndërveprimi me Kolegjin Evropian të Brushit. Nuk dua të them më shumë, por meqenëse se janë dhe këto dritat e Krishtlindjes së vitit të ri, po shtoj edhe dy fjalë për pagat. Sepse për pagat është bërë një debat i konsiderueshëm, që unë jam i bindur që ju që jeni këtu nuk e keni ndjekur, po e visi sidomos e kanë ndjekur, unë më pak. E rëndësishme është që u bë rritja e nevojshme e pagave me fondet e universitetit dhe me fondet e qeverisë për të arritur atë objektiv që kishim. Dhe në ndërkohë ne po përgatitemi bashkë me këtë forumin
që kemi krijuar me rektorët për të parë disa konkluzione të një raporti mbi situatën aktuale dhe mbi ku duam që të shkoj universiteti në 2030. E duam ta bëjmë të gjë bashkarisht, jo si një vizion, por si një projekt konkret, me hapa konkret, me kalendar. Dhe një nga elementet për cilin ne nga anajon si qeveri për përgatitemi, është që të diferencojmë pagat. Të diferencojmë pagat në kuptimin, të diferencojmë kontributet nga ana e qeveris, nga ana e buxhetit, për të vlerësuar më shumë cilësin, për t'i dhënë më shumë mundësi atyre që japin më shumë, dhe për t'i dhënë fund uniformitetit në mbështetjen financiare për vlerësimin e trupës pedagogjike. Kjo është shumë e rëndësishme si pas nesh, dhe për këtë po punojmë dhe besoj që qysh prej vitit arshëm do të japim një shembull konkret se si kjo do të bëhet. Që do të thotë që do të kemi përsëri një kontribut nga ana jonë për rritjen e pagave të pedagogëve, por nuk dua që të ma përdorin të sinkronin siç është bërë zakon që i marrin me iPad dhe mi nxjerrin, dhe sepse kjo është gjysma e fjalisë, gjysma e fjalisë është që kjo rritje nuk do të jetë uniforme. Dhe ndërkohë do t'i lejojmë hapësirë Universiteti i Tiranës në radhë parë, po dhe të tjerëve. Universiteti i Mjekësisë për shembull në këtë rast është model për të përdorur më shumë nga fondi i tyre në rast se duan të rrisin më shumë pagat e pedagogëve. Po këto janë çështje të cilat do t'i konkretizojmë në vitin e ardhshëm. Premtimin e mbajta për gjysëm, fjalimi nuk ishte aq i shkurtër sa ju do të dëshironi, por nuk ishte absolutisht aq i gjatë sa unë ndërroja. Kështu që ju falenderoj me shumë respekt për durimin, duke filluar nga ata që janë në këmbë, kuptohet, përveç me Vlanshanit që e shoh që ka gjithë jetën në këmbë, i tetin bronz, edhe në këmbë do të mbetet bashkë me profesor Ismetin, kur ne tjerët ja u kemi lënë vendin këtu kalamajve tanë, dhe gëzuar festat e fundvitit, paçi gjithçka dëshironi në familjet tuaja, edhe jeni të bindur që 2023 do të jetë më i vështirë dhe për këtë do të jetë më i bukur. Shumë faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.